Edhe pse vetëm disa muaj më para arriti të siguroj një fitore bindëse në zgjedhjet parlamentare, kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis nuk pati të njëjtin sukses në ato vendore. Demokracia e re besoi një disfatë rënë në raundin e dytë të zgjedhjeve lokale që u zhvilluan të dielën. Partia e kreut të qeverisë ka humbur Bashkitë e Athinës dhe Selanikut, dy më të mëdhat e vendit. Për Bashkinë e Athinës fitues është shpallur Hari Zukas, i mbështetur nga PASOK. Ai ka marrë rreth 55.9% e votave, kundrejt 44% e kryebashkiakut aktual, Kostas Pagojanis i Demokracisë së Re. Në Selanik fitues me 67% e votave, u shpall Stelios Angeludhis, që kandidoi si i pavarur, por i mbështetur nga PASOK. Ai mundi Konstadino Zervas, të mbështetur nga qeveria. Kryeministri grek pranoi me një herë humbjen duke u zotuar se do të bashkëpunoj me kryetarët e bashkisë, pavarësisht partisë që ata përfaqësojnë. Duhet të përgëzoj të gjithë drejtuesit dhe kryetarët e bashkive që u zgjodhën, dhe t'i siguroj se është detyrë e qeverisë të bashkëpunoj me ta. Presim një bashkëpunim të frytshëm dhe produktiv. Për këtë rezultat, Mitsotakis deklaroi se ka ndikuar edhe pjesëmarrja e ulët e votuesve.